Misha, më thuaj pak këtë detajin e përdorimit të internetit lokal që përdorën ta, po themi, ta shërbimit inteligjencës ukrainase që bën të sulmin. Si ishte ajo? Unë dëgjova që kishin marrë abonime me skeda telefonike dhe pastaj ishin futur në këtë apo skeda interneti. Po, fillimisht do me thënë tashti ka dalë versioni i hapur që është një person me mbiemër Timofejev, që ka nënshtetësi si ruse ashtu dhe ukrainase, ai që është organizatori kryesor i këtyre sulmeve. Do me thënë fizikisht ai është ai që përndiqet tashti nga shërbime sekrete ruse dhe është shpallur. Është ai që quhet agenti Merimangë. Ai është, do me thënë, kryesori, ai ka qenë pronari i të gjithë kamionëve të dërguar në drejtime të ndryshme, pra ai ka qenë pronari de facto. Ai është një, do me thënë, shtetas rus, por Kjo është foto që kemi ne këtu, ma splitero pak. Kjo është foto, është ky. Për këtë flitet? Po ngjan me atë që kam parë dhe unë në internet, do me thënë. E po mi, ai, do me thënë, ai, po mi, ma, rusët e kanë nxjerrë, kush ta nxjerrë? KGB-ja e kanë nxjerrë, ajo, GPU-ja e kanë nxjerrë, si quhet? Nejse, ja vjetër. Po. Edhe këta, do me thënë, pajisjet kanë ardhur nga Kazakistani, flitet që i kanë prurë të gjitha nga Kazakistani në qytetin e Çeljabinskut, që është në kufi me Kazakistanin, në jug të Uraleve. Aty ka qenë celula e grumbullimit të dronëve, aty kanë marrë me qera një depo të madhe, ku janë, do me thënë, montuar dronat, ku janë montuar dhe shtëpit, do me thënë, prej druri dhe çatit. Çatit flitet që kenë pasur një mekanizëm jo të lidhur me, do me thënë, me celular dhe me telefona, por ka qenë një, do me thënë, skemë teknike elektrike që vije në punë. Se si e pastaj hapeshin, nuk e di, por që thanë nuk ishte lidhje me telefoni. Jo, po unë telefonia, se u zgjatëm shumë, po është interesante. Vetëm për dronët. Pra, për dronët, për pilotët e dronëve, pra ata që lidhin me internet, sepse pa internet s'do bëj droni. Ata që lidhin dhe bëjnë pilotimin e dronit me internet. Dronët ishte të lidhur me internet, por operatorët, do me thënë, kanë qenë shumë larg, nuk ka qenë ky Timofejevi që i drejtonte, kanë qenë, do me thënë, Po, kanë qenë aty te kamionët. Po, okej. Pra, jo, do me thënë kanë qenë në Ukrainë, në Kiev ata operatorët. 4700 km larg? Po, si i vinte sinjali atyre? Pra. Apo me internet? Sinjali vjen, do me thënë, tek droni dhe vjen nga telefonia lokale, ndërsa interneti është për të gjithë dhe funksionon.